edhe të hetimi fillimisht e këtij grupi, më pastaj edhe deri te prangosja e tyre apo nëse mund të them çuria e tyre drejt 7 është numri i tyre që u arrestuan edhe me këta 4 të fundit sot. Çuria e tyre drejt prangave. Arsyeja është që të njëjtët janë lënë pa monitorim dhe të njëjtët është dashë që të vëzhgohen, vrejtohen në momentet e para të kryrjes grabitjeve të armatosra që kanë ndodhën mujnë e fundit. Dhe deri në momentet që është ardhë dhe kemë punë një skenë lufte në qytetin e Suarekës, mendej që nuk ka pas një punë intenzive e cila do të asgjësonte apo do të shpërbënte më herët këtë grup. Mirë po, meritan lavdata policia e vendit që ka treguar një kapacitet në rastin e fundit dhe të njëjtit tashmë janë identifikuar dhe janë prangos. Do të kërkoja nga institucionet e sigurisë që puna le të vazhdoj dhe le të jetë sistematike, le të ketë hartim planesh operative sistematike dhe të bashkunoj më angosht me komunitetin, me qytetarët e vendit, ku të njëjtit kanë një rol jashtëzakonisht domethënës, sepse ndihmojnë institucionet e sigurisë me informacione për çdo veprimtari të dyshim të personave, individëve apo grupeve të ndryshme kriminale. Hartimi i një politike të sigurisë. Zotri Shkodra, ne kemi në Kosovë ka ligje të cilat janë në fuqi, thjesht kërkohet një zbatim më i rrept i tyre. Po ju e dini që ka do të thotë një mori organesh lizbatuese, nga duke filluar nga policia, prokuroria e vendit dhe se rezultati këtyre dyve shkojnë edhe deri te shpreha vullnetit të gjyqtarëve me rastin e shqiptimit të dënimeve të kryesave të veprave penale. Më pas taj është faza tjetër e vujqës e dënimit apo e sankcionit penal. Unë mendoj që shoqëria duhet përveç masave represive duhet të shkohet edhe drejt risocializimit të njerëzve me të kaluar kriminale dhe të njëjtit duhet të punohet me ta ma shumë në kuptimin që t'i kthehen jetës dhe ta kuptojnë do më thonë që rruga që kanë djekë në kaluar është rrugë e gabume. Përveç masave represive duhet shkohet me dhe anë dhe të edukative. E kuptoj. Zotri Shkodra, shumë të faleminderit për inkuadrimin e drejt për drejt këtu në Info Magazin. Faleminderit për ju. Po, zotri Fetau, edhe një koment prej jush në lidhje me gjithë këtë situatë, sepse zotri Shkodra e përmendi këtë çështën që do duhej ndoshta që të ketë një risocializim edhe të atyre cilët në të kaluarën mund të kenë bërë një vepër të tillë penale. Sa është e vështirë kjo gjë për ta dhe në përgjithësi në kundërshtrimin tuaj si ndikojnë gjithë këto raportime për vrasje të tilla prej grabitësve anxhati lloj pasigurie edhe tek opinioni publik në përgjithësi në shoqërinë kosovare. Po. Më lejoni të them se sa i përket rasteve të grabitjeve dhe të tentim grabitjeve, aty nuk ka asgjë tjetër vetëm ligji. Ligji do të vinë pyetje, ligji dhe vetëm ligji. Në raste të tilla nuk duhet të ketë pardon, nuk duhet të lëshohet asnjë milimetër nga ligji dhe rregullativa ligjore të cilën ne kemi aktualisht. Në situata të tilla duhet të jetë edhe policia më kompetente, të jetë më aktive dhe me shërbimet inteligjente të saj të identifikojë grupet kriminale të cilët janë potencial për të kryer veprimtari të tilla dhe të arriqen në formë ligji.